thash për periudhën e viteve 90 që zoti Lulo ka qenë avokat, është e padrejtë të gjykosh që nuk ka të ardhurat, vetëm për faktin që zyra e tatimeve nuk mban më dokumentacion të kësaj periudhe. Në qoftë se zyra e tatimeve të thoshte që nuk ka paguar detyrimet përkatëse dhe ky zotëri s'ka, atëherë është një argument ndryshe. Por qoftë se vetë zyra nuk mban dhe për arsyet ligjës, sepse tek kaloi një periudhë e caktuar kohore, ajo nuk është e detyruar, ti nuk mundesh dot si autoritet shtetëror, siç është rasti i inspektoriatit, të pretendosh që nuk ka të ardhur për një periudhë. Veçanërisht thash në dimensionet e figurës, bashkëpunëtorëve, zyrës, e njohjes që zoti Lulo ka patur për atë periudhë që janë të vërtetuar. Nuk janë 418, është një fakt i paqen, është një fakt tërësisht i paqen, spekulativ nga pikpamja e interpretimit. Pra është tërësisht një ide biznesi e tij dhe familjes për vitin 2002 e paralizuar dhe për këtë arsye është pasqyruar në atë formë në